Kur në stadium ka vetëm pastaj Më fal, ofendimet, çfarë? Po. shikom, kjo është gjë më e bukur, domethënë, që dëgjova që ne ti kemi stadiume të plot, por nuk e di domethënë se ku mund të ketë parë Juli që në stadiumet tona ka njerëz, se u bë kush e di sa ti vit që ne kemi stadiume të bosh. Nuk shkon njerin për stadiume që Absolutisht, për të po ndeshën them, të pra. mbol. Të po them, po them, tre ekipet e Kreutër e Nditjes kur luajnë për bathën me njëra tjetër, kur luajnë Vllaznia me Tiranën dhe jo kur apo Partizani me Tiranën. Nuk është stadiumi i mbushur Vllaznia me Tiranën se janë 2000 vetëm stadium, është stadium për 50.000 shqiptarë. Nuk ka më njerëz do kusht i lirë. Kalove në politikë apo duket. Jo, se s'ka nuk 60.000 shqiptarë për atë sportin e kanë ndjekur, ata që ndjekin e ndjekin gjithmonë. Shikoj, futbolli ynë sot nuk ka bukuri, ka rivalitet, sepse janë 10 skuadra, të cilat janë aty me njëra tjetrën. Përderisa Ezeni, Egnatia, Laçi, Ballçi u bë i barabart me Dinamo, Partizanin, Tiranën, Tiranë me radhë. Sigurisht 10 ekipe janë dhe rivaliteti do vazhdoj, por bukuria i ka ikur futbolit. Mos harroni se ne sot jemi kampionati, mund të kemi vetëm 3 skuadra, 3 shtete nën vete. Edhe Kosova është disa vende shumë herë më lart se ne. Kështu që këtë mos ta paraqesim, domethënë, qoftë edhe jo nuk e paraqesim si sukses, nuk po më kuptoni. Thashë që Yli për ta mbyllur ekipet e Kreut për mua është arritje që në një ndeshje kur përballen ekipet e Kreut ka tifozë në stadiume. Thashë këtë do doja ta shija nga të gjitha skuadrat. Këtë do doja pra që ta respektojnë garën që njerëzit shkojnë të shohin futboll. Pazim shumë domethënë, stadiumet e mbushura, por nuk kemi stadiume të mbushura, fatkeqësisht domethënë. Shpresojmë të kemi, faleminderit zoti Çobani që ishit pjesë e kupit sportiv. Juli, falenderoj, është vërtet.